Mbi popullimi urgjencave në QSU të nga familjar të shumt, që shoqërojnë të afërmit e tyre tek sakta të fundit, marrin shërbimin mjekësor, nuk do t'jetë më një shqetësim. QSU të kanë nxjerrë një rregullorit veçantë për urgjencat, ku çdo pacienti do t'i lejohet shoqërimi nga një familjar i vetëm. Vendosje në një sistemi të sigurisë sa i përket dy pikave kryesore të urgjencës, që zona e kuqe ku aksesohet vetëm nga mjekët pacientët dhe vetëm një shoqërues, është ky rregull i brendshëm hyni, më tutje është ekipi mjekësor ai që kujdeset për pacientin. Në kuadër të ristrukturimit të plotë të shërbimit të urgjencës në spitalin më të madh në vend, krahas mjekëve dhe infermierëve është shtuar edhe shërbimi i punonjësit social. Dhe menjëherë më pas, informohet nëpërmjet punonjësve social dhe familjarë i afërmit se çfarë po bëhet me pacientin. Kreu i QSU-s thotë se ristrukturimi i shërbimit të urgjencës po shoqërohet me investime konkrete në infrastrukturë dhe në shtimin e personelit mjekësor dhe aty mbështetës. Ne kemi filluar këtë organizim funksional të zonifikimit dhe kodifikimit të urgjencës. Vendosjen e dhomave të triazhit ose bokseve të triazhit duhet të informohen dhe sensibilizohen gjithë qytetarët të zbatojnë sistemin e referimit, pra të aksesojnë dhe urgjenca apo sistemin e urgjencës në të gjithë Shqipërinë. Për vetë mjekët e urgjencës, reforma në këtë shërbim duhet shoqëruar së pari me edukimin e vetë pacientëve, të cilët duhet të dinë se cilës urgjencë t'i drejtohen në përputhje me emergjencën shëndetësore që kanë. Shpeshherë ka presione nga familjarët, ndonjëherë edhe nga sorrëllatjet e tyre që bën nga ajo që ju e përmendët pak më parë. Ekzistenca e shumë urgjencave në QSU-t, por njëkohësisht dhe nga padia e tyre për të ditur të shkojnë atje ku duhet, pra për nuk njohin mjekun e familjes, nuk njohin urgjencën jashtë spitalore, pra shërbimin e urgjencës jashtë spitalore. Kjo kërkon një punë propagandistike më të madhe me të gjithë popullatën që ata ta dinë ku të drejtohen në situatat e vështira.